Partitë politike në Maqedoni, të cilat synojnë formimin e qeverisë pasi presidenti i vendit Ivanov refuzoi të jap mandatin shumicës parlamentare, po përpiqen të gjejnë zgjidhje. Ndërkohë, përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian Federica Mogherini tha dje zyrtarëve shtetëror dhe drejtuesve politik në Shkup se duhet ta respektojnë kushtetutën dhe të mos lejojnë përshkallëzimin e gjendjes politike në një krizë ndëretnike. Nga Shkupi njofton korrespondenti ynë Isak Ramadani. Partitë politike të cilat përmes firmave për marrjen e mandatit për formimin e qeverisë përbëjnë shumicën parlamentare, po mendojnë për një plan B pas refuzimit të presidentit Ivanov për ta mandatuar Zoran Zaevin e Lidhjes Socialdemokrate që pretendon postin e kryeministrit. Kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti, i cili ka pohuar për një plan të tillë, nuk ka dashur të zbulojë më shumë hollësi pas një takimi në Strug me ministrin shqiptar të mbrojtjes Mimi Kodheli. Por ajo që parashikohet me kushtetut nëse presidenti përfundimisht nuk e jep mandatin, është mbledhja e parlamentit dhe miratimi i kabinetit qeveritar nga vetë shumica parlamentare. Por aktualisht parlamenti nuk ka zgjedhur kryetarin e tij pas zgjedhjeve të 11 dhjetorit e as komisionet përkatëse që do të zvarrisnin me javë të tëra realizimin e këtij plani sipas ekspertëve. Gjendja e krijuar ka zhgënjur komunitetin ndërkombëtar dhe Shtetet e Bashkuara e Bashkimin Evropian që kanë ndihmuar arritjen e marrëveshjes së Prizhinës verën e kaluar për t'i dhënë fund krizës politike dyvjeçare në Maqedoni dhe për t'i hapur rrugën reformave. Përfaqësuesja e lartë për politikë të jashtme dhe siguri të Bashkimit Evropian Federica Mogherini, e cila dje erdhi në Shkup papritur se kriza po thellohej, i ka kërkuar presidentit Gjorgje Ivanov që të reflektojë, të tërheqë vendimin në interesat të gjithë qytetarëve. And as the constitution says, I quote, entrust the mandate to a candidate belonging to the parties. Zonja Mogherini citoi pjesë të kushtetutës së Maqedonisë ku thuhet se mandati duhet të jepet një kandidatit partive të cilat kanë shumicën në parlament. Ne presim që të respektohet kushtetuta, tha zyrtarja e lartë evropiane. Ajo u ka kërkuar edhe drejtuesve të tjerë politik me të cilët u takua që të ulin retorika dhe të shmangin shndrimin e krizës politike dhe institucionale në një krizë ndëretnike, madje edhe më keq, në një konflikt gjeopolitik. Nga ana tjetër, Rusia, e cila kohët e fundit ka shfaqur interes për të shtrirë ndikimin e saj edhe në Maqedoni, ka reaguar përmes ministrisë së saj të jashtme duke akuzuar Shqipërinë, NATO-n dhe Bashkimin Evropian për përpjekjet sipas saj për të imponuar një qeveri proshqiptare Maqedonisë. Platforma shqiptare e përpiluar në Tiranë sipas ministrisë ruse paraqet dëshmi për pretendimet e Shqipërisë ndaj territoreve të Malit të Zi, Serbisë, Maqedonisë dhe Greqisë si pjesë e një projekti të quajtur Shqipëri e Madhe. Moska në këtë kuadër akuzon edhe Kosovën për ndërhyrje në punët e brendshme të Maqedonisë, ndërsa Perëndimi deshi ta sjellë opozitën humbëse në pushtet, theksonte komunikata. Ndërkaq, Bashkimi Demokratik për Integrim dhe Alianca për Shqiptarët kanë hedhur poshtë kritikat ndaj vetë atyre dhe ndaj autoriteteve të larta të Shqipërisë, duke thënë se ajo që njihet si platformë në opinionin publik është përpiluar në Shkup, ndërsa në Tiranë janë mbajtur takime për shkak të refuzimit televizjes Besa për të takuar pa praninë e kryeministrit Edi Rama. BDI ndërkaq ka lënë të kuptohet se edhe me VMRO-n është biseduar mbi platformën e njëjtë dhe se Partia Maqedonase kishte pranuar shumë çka nga ajo përfshirë zyrtarizimin e Shqipes, por se kishte qenë kundër vazhdimit të mandatit të prokurorisë së posaçme, një nga çështjet e përfshira në këtë platformë. Por VMRO-ja i hedh poshtë thënjet, ndërsa mbështetës të saj për çdo nat po hidhen në protesta kundër zyrtarizimit të Shqipes që do të çonte drejt asaj që ata e quajnë federalizim dhe ndarje të Maqedonisë. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani.